Dhe jemi takuar, ai do të jetë hapi i katërt. Ta shohim se a ka atmosferë për një raport të ri qeveri-opozitë. Sa i përket takimit me presidenten, padyshim që ne jemi në komunikim edhe jemi takuar, por ta keni parasysh që ai do të jetë hapi i katërt. Ne pas certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve dhe trajtimit të gjitha ankesave të mundshme, kemi nevojë për 3 hapa paraprak. I pari është konstituimi i kuvendit, i cili nënkupton zgjedhjen e kryetarës apo kryetarit dhe të 5 nënkretarëve. Pastaj është formimi i qeverisë dhe na duhet që menjëherë të fillojmë me vendimet për marrëveshjet ndërkombëtare. I kemi 3 marrëveshje me Bankën Botërore, edhe kemi planin e rritjes së Bashkimit Evropian, i cili është në shumën e gjithë mbashme për 882.6 milion euro, ku rreth 30% janë grante, ndërka që 70% janë kredi, e unë besoj që në raport me opozitën, tek marrëveshjet ndërkombëtare, po te konstituimi i kuvendit dhe formimi i qeverisë, do ta shohim se apo ja fillojmë një kapitull të ri, i cili dallon prej atij vitit 2025 që përsa e kaluam. Pra neve na duhet në kuvend ta shohim se a ka atmosferë për një raport të ri qeveri-opozitë. Unë nuk mund ta them këtë paraprakisht, por padyshim që muaji i shkurt, i cili siç e dini nis në këtë fundjavë, është muaji i cili do të na tregojë neve se a do të mund të hapim një kapitull të ri të raporteve tona. Ne populli na ka dhënë një mbështetje shumë të madhe që është përgjegjësi e lartë për neve. Për formimin e qeverisë nuk do të kemi asnjë problem, por për 2/3 e votave, kur nevojitën në kuvend, prej marrëveshjeve ndërkombëtare e deri te rizgjedhja e presidentes apo zgjedhja e presidentit, ne kemi nevojë për bashkëpunim me opozitën, por nga ana jon gatishmëria dhe interesimi ekziston. Në muajin shkurt do ta shohim se a ka gatishmëri e interesim edhe nga opozita.